Ty nga të lindi kjo ide, përse ti i mblodhe kursime dhe më pas i dhurove ato? Nuk mendove të blie një lodër ose një dhurat për vetën tënde? Që më pëlqeve. Shumë e qartë. Jelanda, si ishte ide? Thjesht i ka pëlqyer, s'e pëlqeu kjo gjë. I ka pëlqyer, thjesht i pëlqeu. Ideja ishte që ky mbledh çdo vit se do moneta ose diçka. Ne nisem për të kursyer, jo për të ndihmuar në fillim të janarit të vitit 2021, por kur ishim duke kursyer e parë që ky po i pëlqente të kursente dhe një ditë lindi pyetja çfarë do të bëjmë me këto. E i thash, ok, do zgjedhësh ti se çfarë do të bësh. Kur erdhi dhjetori, ishte pyetja famshme, çfarë do ti të bësh me këto? Mm-hmm. Pasi u mendua, tha, unë dua të ndihmoj fëmijët që kanë nevojë. Por s'di se si ti ndihmoj këto. Edhe menduam që më mirë ishte ti dërgonim te Kryqi Kuq, nga që këtu është Covid dhe nuk është se mund të kesh shumë akses në gjëra tjera përveç Kryqit Kuq për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Dhe ishte shumë i lumtur që arriti ta realizonte këtë gjë.